Treneri Vllaznisimir Sadio Nus thot se skuadra e tij nuk ka asnjë presion dhe se fitoria është krejt normale. Në përballjen që Kuqi Blu do të kenë më luftëtarin në Shkodër. Normale, no. Krejt normale, nuk është në ndeshje. Nema pritës. Normalno, i oni znaju da je to mora da pobede. Edhe ata dinë se duhet ta fitojnë këtë. Nema drugë opcije. S'ka opcion tjetër. Skuadra është përgatitur thot tekniku Jonus ndërsa shprehet se e kalon pas edhe pa drejtësitë të gjyqtarëve duke folur më drejt për drejtë se më përpara sa i përket arbitrimit në takimet që Vllaznia ka zhvilluar deri më tani. Zotë smo si spremali ove nedelje. Prandaj edhe jemi përgatitur këtë javë. Vratili smo se od teške situacije protiv Tirane. U kthyem pas një situate shumë vështirë që kalon pas. Povrede koje smo imali polako saniramo. Dëmtimet që kemi pas po i rikuperojmë. Zaboravili smo nepravde koje smo imali protiv Vllaznie. Kemi harru padrejtësi që kemi pas ndaj Vllaznis. I osvojenim bodom protiv Teute i pobedom kupa ulozimo maksimalno ovaj meč. Fitoren e pikës ndaj Teutes dhe fitores në ndeshjen e kupës futemi maksimalisht në këtë ndeshje. Për trenerin e Vllaznisë, e rëndësishme është që ekipi të siguroj rezultate pozitive dhe më pas qetësia në tabelën e klasifikimit vjen vetvetiu. Në që sve e to tako blizu, jedna pobeda, sve se menja. Kjo është gjithçka afër, një fitore, çdo gjë ndryshohet. Jedan poraz, idesh dole. Një humbje, ulesh poshtë. Tako da ova diferencija, mala diferencija, biće naglašena tamo negde pri kraju novembra. Kjo diferencë e vogël do të theksohet dhe më tepër aty nga fundi i nëntorit. Vide që si koje ekipet që biti dole, koje gore? Do shijet se cilët skuadra do jenë sipër në tabelën e renditjes, cilët do jenë poshtë. Ali najvažnije za nas da sutra pobedimo i da se spremimo za naredni meç. Ma rëndësishme për ne është që nesër të fitojmë dhe të bëhemi gati për ndeshjen e radhës. Vllaznia do luajë në Shkodër ndeshjen me luftëtarin, ndërsa pas barazimit me Teutën në Durrës dhe fitores në Burrel për kupë, synon që të vijojë me rezultate pozitive edhe në përballjen me Gjirokastritët.